Vedeci una cosa, ciao, pozzi, calo, iaco, ieni, mi video, tiede, perseri, ne che te canal, iena, perseri, me video, me roblox, te me fan, xarra, ve, kena, pre, porto, iku, nga, hoteli, nga një hotel, i rezikshum, ose i zërikshum, edhe falimderit për ti 160 subscribe, Ajde për 170, 180, 190, 900, edhe është unë i ke. Ajde tani, letë vërdojmë të qofim qëfar obi është ky, qëfar... Qofim se qëfar obi është kjo, dhe më thanë, të shofim. Ke, shtypa një buton aty, ke, shtypa dhe një. Ok, na u hap kjo. Ok. Diri të një shumë interesante. Ok. Kam druar edhe veshën e karakterit. Kam bërë qikë shuku. U, që është kjo hedhi i këshumër? What? Holy... Jo... O bro, jo këshu, o bro... Tu, o bro, tu, fap... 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 Vdisha... What? Si jo bro. Ok. Bravissima. U kalu dhe kjo me sukses. Ok. What? Sa bukur pasan ba këtë topin me kërcyën e me ra poshtë dhe më thanë kur bje poshtë Oli. Bravo Mos bjer Mos bjer Ajde dhe njëher Ok, let's go Së mos bimë të fund. Checkpoint të jo një dashur. Oli. Oli. Qëfar janë të hedhje mërë? Pasë më bërë qikë punësit. Oli dajam, bro. Oli dajam. Oli dajam. Stop, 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 stop. Oli dajam, po hidhë me kërcemër, kërcemër. Edhe në të shminjen dhe këto reklamat Ajde Ok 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 Nuk e marim atë tiketa, nuk i dun Nuk i dun Ok, let's go Zbresim poshtë të një Marim checkpointin Ola, që është kjo mapë mërë? Ola, që është kjo mapë? O, bro. Ola, dajëm, bro. Ola, dajëm. No, no, no. Qënë që ka këtë mërë? Qofim një herë qëfar ka aty, që më? Ne, pas kam qenë aty, që më? Pas kam qenë. Pas kam qenë aty, që më? Pas kam qenë...
Nein. Massa, Bro, Massa, Bro. Massa, Bro, Massa. Oh, Bro! Holy damn! Okay, отпиесен на твоя голова. Голова отпиесен на твоя, към къде отпиесен кто да ни. Окей, да ни. Браво. Мос! Так е фундит! Мос, мър. Бакум как ты, мър. Папро. Айде. Айде. Hayde. Hayde. Hayde, hayde. No que keni dents si jan gishtë të min në këtë momente, janë uj me dirës. Ol! Bravo. O quna, o quna, quna, quna. E kalova, quna, e kalova mas dy përpjekësh, mas dy përpjekësh, dhe më thonë përpjekje, dhe më thonë për ta bërë, e bërë, dhe më thonë e kalova, dhe tani, tani, ok, shën ka këtu, marrim checkpointin e rallës, ok, Shfar duhet tu tani? Ok. Ok, duhet kalon këta, këto, bravo. Dhe njëher. Përse i ka këto kërcime? Përse e kanë bërë këto hobi? Përse e kanë bërë? Valla kesh. Pse e kam bërë këto obi kështu? Nuk e kuptoj. Shifëni e quna, shifëni e quna. Shifëni e mërë. Bro, këto reklama të bro. Këto reklama të bro në të shminë në bro. Ok. Let's go. Bravo. Bravo, old lamp, old lamp, old tër... Oke... Oke, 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 shumë bukur, shumë bukur, shumë bukur. Êshtë vështirë të lozësh në telefon, do të quna. U, si kam shpëtu. Êshtë vështirë të lozësh në telefon, do të quna. Ika bro, ka bro se nuk do me arre me ty 50 vjetë unë o bro. Oli dajo, po tani. Oli, si ka me ka përcuj aty unë bro. Si ka me ka përcuj unë aty bro. Bro. Në që ka të njërët e tjetra, kuptova. Mos bim të fund? Oke. U kalu dhe kjo. Oke. Or stila, or, or. Ape mërë. E? What? Bravo, mua... Aty bjerë, aty, e ke knajsh, bro. Bravo, aty bjerë, e ke knajsh për sëri. Quna bëni like, subscribe, quna sëpse
da fuz diamante Free Fire. Prandaj bëni like, subscribe. I mje 600 diamante do i fuz. Prandaj çuno. Bro, çka më për këtu, bro? A, që ka këshu. Kuptova, bro, kuptova. Bro, bjerë poshtë, o, bro. O, ta që e kanë edhe me men. Po që e... O, bro, pa je, bre, një checkpoint aty, o, bro. Na mytë e kretë, o, bro. Je, po, bro, një checkpoint këtu, o, bro. Edhe së naltë. Ma në fund. Mirë si kaloj këshu. What? Zdashka me kalu. Ashtu për dashka me kalu që shto. That's where. Bra. Nuk i disë për që janë të tiketat, por... Po i marë një herë. Bravissimo. Abiderën. Ok. E tani, këtë ikim në tani. Ikim që tu. Pës të marim që të. Shtipim këtë këtu. Apim derën. Apo sape dera. Ok, këtu, jo. Kushën është mërë? Bro, që ka tuba këtu, jo, ollë i dajëm, bro. O, bro, mos ullë, o, bro. Merë, o, bro. Qo, së të myta, mërë. Qo, mërë, së të myta, mërë. Që ka kështë sapet, mërë? A, që në? Që në? Qëfar ka ajo? Ma, pa, dhe kuptova, që në, e kuptova, që në? Kështë e ka këtë, ok, kuptova, në regu. E kuptova mërta. Në regull, kuptova. Ta një pasha të vrimën aty që ishte e vrimë aty. Opa, bro. Kujdes, bro, kjo nuk ishte as easy, as hard, as i gjë. Peta mund të ka përcej? Bravo, bre, sa i fort jam në disa vende. Ok, kape. Kap edhe njëherë. Ok, let's go. O, bin kanë këto, që më. Opa, rash dhe vetë, që më. Hajde tani, ju që më për këtë mundimin tim, bëni like, subscribe, që më. Opa, edhe njëherë. Ok. Ok. Mas bro, u poshë aty. U poshë të këto lazerat aty. No bro, poshë për sëri, jo bro, u poshë. Këtë map e kam bërë edhe të vështirë, për edhe do njëherë të bukur. Ok, kalova. Tani. Të një, bro. O, bo, maso, bro. Oli, dajë, mo, bro. Që e në të mërë? Dhe, funit, bravo. Thash, do ga bëj shumë hera ty, po jo, nuk ga bova. Shpëtova që na. Let's go.
Olli. Që ka një map shumë me, dhe më thanë, shumë me nivele të bukura, për që ka edhe i vështirë që në. O, bro, hyp në alësët myta. Tu qenë ka me lave. Ama këto stile të cune janë të e bukra, se si i bënë, por janë edhe të shpifme, sepse nuk i dhe shdot. Në shif një cune. Opa, opa mërë, opa mërë. O bro, këto reklamat nuk të lejnë të shofësh. Ke hyp, hyp, des, hyp tu, hyp aty, hyp tu, hyp aty. Ke, kujdes, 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 hajde, kujdes, bravo, kujdes, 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 o bro, kujdes. Let's go. Opa, opa, dhe njëherë, dhe njëherë. Op, kujdes, kujdes, që me kujdesni. Kujdes, kujdes, ku është, kujdes. Opa, po, me rana këtu, ku shëri e bën edhe njëherë nga e para. Pra ndoj duhet të kemi kujdes, po nga checkpoint i mërë. Ajde, hypim sipër, inshallah është checkpoint i sipër. Ua, checkpointi, okay. Sa larg checkpointi me bëa me hum aty. Rush. Rush. Rush, më çuna rush. Rush me një nivel shumë të ulët, me një nivel shumë të dobët. Okay. Let's go. Ne hapim këtë. Bro, bro. Wally. Sa më ka trema, bro. Një, bro, mëj. Hapë, bro. Hapë, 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 sa shpet mjullë, shërë. Ape mërë, ape mërë të kretë së të mytë, mërë. E të smërë ti. Op, shpetova. Shpetova, shpetova, po rashke tu, rashke tu. Okej. O bro, qëfar është kjo map kështu, mërë? O, bro. What? Hyp, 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 krejt, hyp, krejt. Hyp, krejt, se të myta. Bravo. Bravo. No, bro, no. No, oh, bro. Okay, let's go. E fundit. E fundit. E fundit, bro. E fundit. Mos ga bo, oh, bro. Mos. Po i qik me prek këmba. I qik me prek këmba, bro. Shqiva. Olli. Qëna është me vështirë në telefon. Ju shëlluni në telefon. Me keni të vështirë. Ju shëlluni në televizor. Pa. Sigur në. Ju shëlluni dhe më thanë në kompjuter keni shumë e shumë të letë. Ajde, presim këtu në ashensor tani. Alli!
Ku prish ashensori? Holy damn, bro. Holy damn, nuk e di se për çaj du këto tiketat, por nese. Vla, zbrita me ashensorin, që po hypi prap me shkallë? Okay. Me hi. Po tani. Jo vla, nuk du tiketa unë, o vla. Du të mëraj lojën shpet e shpet direkte. Duket me një map dhe përfëndon këtë me një... Me një këshu, me një obi, këtu, sëpse shenka e gjatë. Shenka e gjatë nuk pas kam barim, si kur shenka e pëm baru me shiven që nësa baron fillon tjetra. Let's creepy place looks like... Jevë bro, hidhu. Oke, okay. Jena në berk. Këto që në tanim është sigurt që unë të gaboj 1000 herë, 2000 herë, sa të ke, sa të jetë e mundshme. Dhe më thonë. Na, ikon 3 herë që në. Ikon 3 herë që në dhe goca, ikon 3 herë. Shë edhe një herë, oke, okay, shpëtova. Mos bjerë. Mos bjerë mërë. Mos bjerë. T'lutëm. T'lutëm, bëje për mu, bëje për mu, bëje për mu, bëje për mu. Bravo. Tre herë të gabova. Oke. Okay. Thank you. Marëm checkpointin. Checkpointin me i krye dhe sorry në loj. Në lojën Minecraft. Në lojën Minecraft. Në lojën Minecraft. Bravo. Minecraft. What? Në lojën Roblox, mor, që Minecraft? Holy damn, bro. Ga më kujtu me Minecraft i mumër. Oke. Okay. Nuk e di se ga më kujtu Minecraft i. Ets, bro. Ets, bro. Bravo. Me let me bur. Po ta një këtu, bro. Po ta një këtu, o, bro. O, bro. Shie, bro, shie, bro, sa... Sa e pëqeft. O, bro. Si kam shpëtu, thash dëm... Mos, opa, këtu me duket që e ka fundi për të dalën nga hoteli i zërikshëm. I zërikshëm quna, let's go, edhe njëherë, dhe njëherë, bravo, bravo, jena i gëzuar që kena hik nga ky hotel i vështirë dhe ky hotel i shpifur. Nga keqë bërësi, shala për vrasëm atë në fundë. Bravo. Ajde hidhe na. Oli dajem. Oli dajem. Bro, dollu nga hotelja, bro. Të shofim njërë, bro. Ku të qëna e ziplajni? Oke, okay, qëna dhe këtu qenë ka fundi. Këtu qenë ka fundi qëna. E mbaruam. E mbaruam qëna, e mbaruam. Let's go. Bravissimo, Chuna. Hola.
Oh, bro. Okay, mos ta zgjasim me këtë lojë, mos ta zgjasim me edhe tani. Jena me këto edhe mos të zgjasi me këtë loj dhe me thanë, e mbaruam, quna e mbaruam, si loj, dhe me thanë. Edhe të një, shpresë që ju ka pëlqyer kjo video, bëni like, subscribe, sepse do jenë rrumet me diamante, quna, do jenë rrumet me diamante, edhe bëni like, subscribe. Edhe bëni like, subscribe. Faleminderit që keni parë këtë video deri në fund. Do të thonë deri më tani. Edhe ju dhënë Zoti fat lumturi pasurive të tij në familjet e juaja edhe shihemi në video në radhës shumë. Bye bye.